Osteoporoza është një sëmundje që ka të bëjë me densitetin e kockës, me cilësinë e kockës, është një sëmundje që vjen me moshën, prek më shpesh dhe më herët gratë, dhe 10 vjeçar mbas grave prek dhe meshkujt, pra burrat, për shkak të ndryshimeve që kanë gratë dhe burrat nga ana për shkak të menopauzës dhe shumë faktorëve të tjerë. Osteoporoza shkakton një dobësim të strukturës së kockës, të skeletit, bën më të brisht, më të thyeshëm. Dhe në këtë rast merr shumë vlerë trajtimi i osteoporozës, pra i shëndetit të kockës, mbasi ne fatkeqësisht në praktikën tonë në shumicën e rasteve përballemi me osteoporozën me pasojat e saj, jo me pra nuk në shumë raste nuk arrim ta parandalojmë. Ka shumë programe. Ka ndodhur dëmi. Po, ka shumë programe që depistojnë njerëzit për të zbuluar që kanë osteoporozë, por në shumë raste në Shqipëri dhe në gjithë botën ne përballemi me atë kur ka ndodhur një frakturë, si ato që përmendëm më lart, për shembull një moshuar që bën një frakturë të kyçit dorës, të qafës së femurit ose të një vertebre, mbas një rrëzimi me energji të ulët, si pasojë e dobësimit të skeletit nga osteoporoza. Në këtë rast merr shumë vlerë trajtimi i shëndetit të kockës mbasi e kemi trajtuar edhe thyerjen, dhe në parim kjo kryhet me vitaminën D që e përmendëm më lart, është një vitaminë që ndihmon përthithjen e kalciumit dhe futjen e kalciumit në skelet, pra në kockë. Gjithashtu dhe trajtimi i osteoporozës me disa preparate që janë specifike, siç është alendronati, që ndihmojnë në parandalimin e trajtimin afatgjatë osteoporozës dhe në të ardhmen ulin riskun që një pacient të bëjë një frakturë të ngjashme.